nenéni miňa a mňa, ty ja bym tým daš prez, se se, nenierzim ke mi jinu, čo ty dema mňa vtedy, až tu si čtimo dora dora, ve kamba kamba. Zodi ne na kriojče to eci baš, to šo mi baš, ve ta tej baš. Andaj, de ne ke mi mňa mňa, ti špotoj mandra, ve te lecoj mjeta. Kja mane, sonde, në nga mbjedh në vendin ku jemi të shpresat për jetimat. Të nderuar të pranishëm, të nderuar përfaqësues të organizatave të ndryshme qeveritare, të nderuar mysafir, me lejoni që me emër të organizatorëve të fushatës, t'ju uroj mirëseardhje dhe t'ju falenderoj që u përgjigjët të testës sonë. Vazhdoni që këtë mbrëmje ta bekojmë më të mirat e ti, andaj, paqja që u mbi gjithë ne sonde. Shoqata edukative e Vllaznia këtë vit ju bashkangjitë fushatave sensibilizuese për të ngërcer një numër të madh ndihmëtarësh ndërmjet të jetimave. Në kuadër të shoqatës son, kemi përkujdesin ndaj 150 jetimave, të cilët marrin ditë të rregullt mujore në Tovolla, kushte veç kësaj organizohen edhe aktivitete tjera periodike me të njëjtit jetima. Këtë vit, për dallim nga vitet tjera, kemi shkuar intensitetin e aktiviteteve në nivelin e fushatës, më qëllim që të sensibilizojmë dhe për të kontribuar në përgjegjësimin e popullatës për ndihmën ndaj jetimave. Projektin që do paraqesim para jush ka një rëndësi të veçantë për jetimat, pasi ata i ofrojnë drejtë të ardhme më të sigurte dhe më të mirë. Por, dhe nevoja për një projekt të tillë është se ne kemi më shumë se 10 vjet që punojmë me jetimat dhe shumica e popullatës nuk e kanë idenë ekzistencës sonë. Rëndësia projekti qëndron një herë edhe vetëm prezencën tuaj dhe një projekt që ka arritë rritën e tij pasi shumë që duhet të ndalojë të duar të njerëzve humanë. Ky projekt u arrit që të realizohet pas sponsorëve tonë të cilët janë Shoqata i Avanga Turqia Stambolli, Komuna e Likovës, Prame in Production, Restoranti Jeta Shku dhe Pushti Zoologjik Shku, të cilët i falenderojmë pas emra për bashkëpunimin që bën me ne dhe Zoti shpërblet me më të mirat e tij duke i dëshuruar edhe suksese më të mëdha. Ndërkaq tani filloj para jush të merr fjalë për shëndetse kryetari i Shoqatës Edukative Vllaznia, Zoti Melasim Mustafa. Me të mëndë të edhe kjo kategorit të
Derin aftësinë dhe pyre për të gjenë të Zotët e vetëvejtës, për të esur të vetëm në të arën dhe pyre dhe jetë. Ashtu si kur që u cekë, do mënë kjo fushatë realizohet të du në Gumanovë nga qytetat e Katirë Vazhdinë, mi po në fushatë e tila është në të mërë dhe në nivellë të republikanë, ku dhejnë të përmendit e aktivitetit të realizohet nga Kadiri Misis në Shkopë dhe në qytetet tjera, kurse në Gumanovë fushatën e realizohet dhe qytetat e Katirë Vazhdinë. Unë në këtë rastë të kështë doshë të të falenderoj dhe një rjuve të gjithë që në shëtruar sot këtu, për normalisht edhe stafin dhe aktivistet e qytetit Vazhdinë që punuan në këtë fushatë dhe në përgatitjen e kësaj fushatë. Një prej qëllimeve të kësaj fushatë është edhe vetëdijësimi i popullatës për nevojën që ka kjo kategori e njerëzve të jetojnë pranë nesh dhe me ne, në veçanti të vetëdijësojnë edhe ndoshta edhe ato donatorë të cilët ndoshta harxhojnë edhe shumë të mëdha për harxhime të ndryshme që ndoshta nuk i kanë territore, kurse për kujdesje një ekimi është me një shumë që nuk është edhe aspak në shtajnë modë, cilat dhe të mundet të përgohë dhe të bërë të parë në një përstërsi të modë. Përës kësaj, në kodë të kësaj fushate, një shpesën dhe është e planifikuar që të realizohet edhe një konferencë shpesore, me qëllim që të vetëdijësimit edhe të familjarëve dhe investarëve të jetrimeve, për beneficionet dhe mundësit që ofrojnë vijet dhe thonë regulativa ligjore e shtetit në të cilën jetojmë, ku besoj se ka mundësi të mëdha ku familje tonë dhe familjarët e hetimeve nuk i përfitojnë, nuk përfitojnë nga këto beneficione, kurse besoj se në konferencën e radhës të tjetë pasë disa ditë, nuk po të fushatës dhe tjetë në mundësi e mirë për njoftimin dhe për vetë dhe pajisjen në informatat të nevojshme për shfrytëzimin e këtyre mjeteve. Unë anëherë i falenderoj të gjithëve, falenderoj edhe media që janë këtu me ne dhe shpresoj që bashkë do të ecim deri në fund të fushatës. Ju falenderoj. Kurse ta njoftojmë edhe kryetarin e forumit rinor Peshet, Zotrin Vejtulla Veselin, me fjalë për shpresën. Salatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë të madhin Allah, krijuesin e kësaj gjësi, salavatet dhe selamet. Si gjithëherë ja drejtoj Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë besimtarët deri në ditën e shkatërimit të kësaj gjësi. Më lejoni që në emrin tim personal që përshëndes me përshëndetjen Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia Allahu te lëshohu mbi të gjithë. Fillimisht unë ju përgëzoj për këtë kampanjë, për këtë manifestim, për këtë fillim të javës së jetimit dhe e bëj një dua në fillim, Allahu ju ndihmoft inshallah. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka lindje tim, është rritje tim dhe aktivitetet dhe misioni i tij asnjëherë nuk ndal. Nuk do të thonë që kjo pjesë e shoqërisë është jetime dhe të ndalat, por pa dëshim që duhet ndimohet, dhe vetë një nga mire a.s. është ndimu nga shokët, është ndimu nga meqët, është ndimu nga monetarë në mënyrë që të akbim si orën e ti. Nga mire a.s. Allah me tha me një jetë e jetë kërani kërimit, tha, a nuk të gjeti zotë i ty jetim, pa dëshim që Allah të dëshanëm e bërë atë jetim, por misioni e ti nuk ndalë, së zhvilluari pra fjallën e Allahu të lëshanë deri në momentin e fundit të vdekjes së tij. Prandaj unë edhe njerë duke mos të zjatë, ju provizoj për të javë të jetimit dhe Allahu ja lesoft këtë punë, pa dyshim është një punë e madhe, është një punë e shenjtë për të cilën edhe vetë pejgamberi alayhissalam ka thënë, unë dhe kujdestari i jetimit jemi zbashku në gjennet duke e bëllë gjisht në tregus dhe atje të mesëm, pra kush për kujdeset për jetimin, kush e financon jetimin, kush e ndimon jetimin, kush e përgdhel jetimin, kush e thët një fjarë të mirë jetimin,
e ka vendin në xhenet dhe jo në një shkallë të ulët të xhenetit, por do të jetë afër pejgamberit. Allahu na bëf nasib dhe të gjithë juve që po kontribuoni të ndihmoni kësaj kategorie të shoqërisë tonë. Selamun alejkum. Falënderoj. Kurse tani një histori të shkurtër rreth shoqatës edukative Vllaznia. Kjo shoqatë u themelua më 9 shkurtimeri në Akumano. Ndërkaq si aktivitet të parë të saj, ka organizuar tribuna rinore shumë të nevojshme për periudhën ekzistuese. Gjithashtu, pas ngjarjeve të vitit 2001, u ndjen nevoja që të ndërmarret një aksion që emërua nxënësi për nxënësin. Por, projekti më i madh i shoqatës edukative Vllaznia, patyshim që është projekti me jetimat. Ky projekt financohet nga shoqata IAH nga Turqia dhe nga shkolla edukative Jakub Asipi, ku në këtë shkollë zhvillohen fushë të ndryshme. Në kuadër të sektorit të jetimave, përfshihen ndihma mujore që ndërohet jetimeve në të holla, pastaj pason edhe shpërndarja e pakove për ushqime, veshmbathje edhe të tjera ndihma. Sidomos gjatë muajit të Ramazanit, ju shpërndahet jetimave ushqimi i nevojshëm dhe veshmbathje. Gjithashtu ky sektor organizon edhe piknike, shëtiqe dhe kampingje të ndryshme për jetima. Për momentin, kjo organizat ka 150 jetima në kujdesje, por nga këta 150, vetëm 136 janë të financuar në mënyrë të rregullt, kurse pjesa tjetër janë në pritje. Puna shumëveçare e organizatës son patyshim që është dedikuar jetimave, por nevojat e tyre rritën së bashku me shpirtin e tyre. Patyshim që përkujdesi për ta është prioritet i theksuar dhe i vazhdueshëm me përkushtim maksimal, por ëndrat e tyre jetojnë në mendjen e zemrat e tyre dhe ndonjëherë është e pamundur që të realizojmë të gjitha. Me anë të projektit ton, ne kemi nevojë që të ndërgjegjësojmë popullatën ndaj jetimave, të theksojmë këtë projekt dhe me qëllim që të fitojmë edhe vëmendjen e medias. Dhe ashtu ti kjo të kurrizohet me ndihmën finale që do të jemi me atyre. Fushata në fjalë do ngërthej një video promovim. Kjo video do qarkullojë nëpër mediat e qytetit, gjithashtu qyteti do pasurohet me banderolat dhe me tabelat ku atje do të jetë dhënuar numri i xhirollogarisë, ku gjithë ata që duan dhe kanë mundësi mund të ndihmojnë duke transferuar shpesë tek ky numër. Sonte po bëhet edhe hapja solemne e kësaj fushate dhe më pas do i bashkangjitet edhe një koktejl modest. Gjithashtu më 17 maj, ditë e shtunë, do kemi edhe shpërndarje në broshurave në qytet, në dy gjuhë, ku do jetë i shënuar numri i xhirollogarisë. Pastaj në 18 maj do kemi ditën e diel, do kemi shëtitjen me jetimat në qytetin e Shkupit, konkretisht në Kopshtin Zorëgjin dhe në disa vende tjera. Dhe me 19 maj kemi edhe konferencën që do të bëhet nga profesor profesionist, të cilët do e elaborojnë çështjen e jetimave për ne. Ndërkaq, ajo që i jep frymë kësaj fushate është patyshim video promovimi që ka realizuar edhe shoqata edukative Vllaznia në bashkëpunim me Framein Production. Framein Production e falenderoj për bashkëpunimin që mori me ne dhe arriti të realizojë një video të mrekullueshme, si të mos më falenderoj drejtuesin e saj Zotrin Arben Fizullan dhe montazhierin Eman Mehmetit, të cilëve ju dëshiron suksese më të mëdha se çka tani. Falenderojmë gjithashtu edhe gjithë pjesëmarrësit të kësaj video që na ndihmuan që të realizojmë këtë video në mënyrë sa më të shpejtë dhe sa më të mirë. Siç përmenda, videon do të shoqërojë do të qarkullojë nëpër mediat e vendit, konkretisht në vendin në Ekumanovës dhe do të jetë shënuar edhe xhirollogaria. Unë për mos e zgjatur më tepër, tani do të ftoj që të ndjekim edhe video promovimin e fushatës për jamën e jetimit, që këto ëndrat të co jetën, ndërkaj që video quhet Heshtje e dëgjuar.
Të nderuar të pranishëm, edhe me këtë vitojmë edhe përbizër një hapje solemne, duke ju falimdruar që ishi prezent në këtë vrëmje, dhe shtoti që këtë vrëmje të begatoj me më të mirë të ti, dhe kjo video të shpikuar se më pak që të ndihmon mjetimave. Unë ju falimdru shumë që ishi prezent, më pas do të shëgjërujemi një koktejlje modest që është përgatitur ka aktivistët e shëqatës dhe ka gjitha ta që deshën të ndihmonin në mënyrën që mundeshin. Një falimdrim e veçantë padyshim që shkon tek Zoti i cili na ndihmoi të realizojmë këtë projekt, na ndihmoi që të bëjmë edhe hapjen solemne të këtij projekti. Falenderojmë gjithë ata që kontribuan dhe të kontribuojnë në vazhdim për këtë projekt. Unë falenderoj që ju përgjigjët të ftesës së sipërës së jetimave, Zoti ju shpërblej. Selamu alejkum. Thank you.